Agjencia Telegrafike Shqiptare, që më parë identifikohet si një institucion i medias së shkruar, është sot një agjenci me dimension multimedial dhe që konkuron ndonjësisht në tregun mediatik në vend dhe më gjerë. Revolucioni multimedial në agjencinë vetme zyrtare të lajmeve në Shqipëri u arrit fal projekteve të drejtorit të përgjithshëm të ATS-s, Artur Zhei, dhe që gjetën mbështetje nga organizma ndërkombëtar që operojnë në vendin tonë. Ky transformim i Agjencisë Telegrafike Shqiptare është vlerësuar të premte nga ambasadoria e Francës në Shqipëri Kristin Moro dhe ambasadoria e Zvicrës Ivana Enzler, që vizituan këtë institucion mediatik. Ambasadorët u njohën me studion e re të regjistrimit të lajmeve, teknologjinë e re të transmetimit të produktit informativ, mjediset e rikonstruktuara të dhomës e lajmeve e të tjerë.